Lara, si të mbetet një ndër moderatorit më të ndjekura në kanalin YouTube? Si pas një grafiku, prej vitit 2009 deri në 2020, kanë krahasuar dy moderatorit, Bora Temani dhe Kiara Tito. Pra, pa përfshirë në këtë grafik, reality show Big Brother VIP, ku Kiara Tito ishte konkurente në 2022, apo Bora Temani që u lakua për romancën e saj me Donald Fisher në 2021. Si pas këti grafiku, Kiara Tito është moderatoria më ndjekur në kanalin YouTube në Shqipëri. Aktualisht moderatoria e ëmbël Kiara Tito numëron 815K ndjekës në Instagramin e saj, ndërsa moderatoria bukuroshe Bora Temani numëron 1.1 milion ndjekës në Instagramin e saj. Kështu, rezultatet e këti grafiku nuk përfshin këtu periudhat e Big Brother VIP, ku moderatoret patën pikun e vëmendjes publike në Shqipëri. Kujtojmë se shpeshherë në rrjetet sociale, Kiara Tito është kritikuar se e kopjon pikërisht moderatoren Bora Temani. Po ju si mendoni?